Përshëndetje, Maqina numër 5 vjen edhe këtë javë në Alsat. Më jemi në koproduksion me Framing, është produksion filmik. Maqina Production edhe këtë radhë ju ka sillur material shumë të mirë, ju ka sillur muzikë të mirë në stile të ndryshme, por stile unike të punuara nga Maqina, siç e dim çdo javë t'ju sjellim. Besar, si je? Mirë shumë, edhe sot dukesh bukur si çdo herë. Oh, faleminderit. Shumë më lasdron. Sot e çka kemi këtu? Kemi gjithçka. Sot ne kemi edhe një fytyrë të re që do ta promovojmë pakës më vonë. Ajo fytyra e re do të vazhdojë të bashkëpunojmë me produksionin Maqina. Sot ka sillur dy covera këtu dhe ajo vet ka thënë se ky është vendi ku bëhen coverat më të mirë. Jo që ne duam, po ajo nga që e pa se ne vëmë një punë shumë të mirë tha. Okej, okay, unë do e startoj karrierën te ju. Jo, është artiste shumë e po, mirë. Po, edhe e tha këtë, është e vërtetë, sidoqoftë mendoj se edhe publiku do ta pëlqejë shumë sepse Maqina e pëlqen shumë atë fytyrën e re. Mos ta them emrin dhe mos ta zbulojmë shumë, pasi që më vonë do ta kemi edhe në intervistë, do ta kemi me dy performanca. Sigurisht kemi edhe të ftuarin special dhe atë do ta zbuloj pakës më vonë, i cili performon në skenë, performon bashkë me produksionin Maqina dhe ka nxjerrur tre covera të tij, por edhe këtë do ta zbulojmë pakës më vonë. Tani do të shkojmë me vetë lavdërim. Çka do të thotë kjo? Sot e keni edhe Teutën, edhe sot e keni Teutën. Jo, nuk kam dalur. Ama shih, seriozisht unë fillova xhelozoj tash. Besari di të këndoj për ndryshe sepse këtu duke ndetur me produksionin Maqina dhe me gjithë të instrumentistë dhe me gjithë këtë profesionalitet të them, edhe Besari është inspiruar dhe ke nxjerr. Jo, nuk kam nxjerr ende. Po. Do t'a lërë radhën tjetër, të betohet, ose do vëmë një duet? Javës tjetër do më duhet mu vetëm shpëtimi, producenti, kom do punojmë fort, këshu... Që të dalish më mirë se unë? Jo, do dalë, më se kesh ashtu dyshima, do dalë ajo. Mirë, javës tjetër më keni mua, të lëshkëmëse. Do shojmë, këtë javë më keni mua. Unë e vi me Elina Duni në Tiranë, është një këngë që e dua shumë dhe e kam performuar me gjithë zemër, e kam performuar bashkë me Maqina Production dhe e kemi krijuar bashkë si cover të kësaj këngë. Atëherë do të shkojmë performancën e parë, e cila e hap programin e sotëm në Tiranë, Elina Duni e sillur nga unë. Kur më doje ato rrugë të pista, ku qenë që ti si në bisht për bjet, ku ke frikë mos rëzoesh, ndo një grop në rrasë e ku zonë së disësh hënën në zbet. Dhe sa plera, plera, plera era nga më të qudiqmet, o zot, sa rita kuptoj pse gjithmonë unë dua të shkoj në Tiranë. Në Tiranë, në Tiranë. Se kjo është dalta ime, ma e mira, ma e shtrengta, që si një puthje në balë më ngjit, është ajo unë e ti që përshpërit, kur të vish prap. Në Tiranë, në Tiranë, në Teuta e pas ke mytë.
Elina Duni duhet apoj këtë pa tjetër share se zban, në që ishte shumë muzike mirë. Fillova gjelozi, tash fillova dyshe a më do munde, munde të apoj në një si tjo se jo. Tash i të mbush mendja. Okej, okay, okej. Okay. Shpend Latifi është aty, sonte të për të performuar live në Maqina. Shpend mirë se erdhe. Mirë se gjatëm, falim dhe edhe për të si vje është ku? Shumë mirë. A kena prisë një? Te për mirë. Ejo, shumë. Falim dhe rëndë. Zakonisht, në të tovë, gjithmonë, kur vinë. Jam si në shpitime, se kam studiua dhe disa vite këto. Oke, okay, po qëka ke studiu? Fakultet në anglishtës. Këtu s'ka test për t'a tregu anglishtën sa e din, Shpendi, por ka test për t'a treguar se si din të performoj dhe si din të këndoj. Apo, a mendon se Maqina Production është vendi ku në të ardhmen do bëhen coverat më të bukur? Definitivisht po. Do më thonën, teknika audio-video është fenomenale, do më thonën, instrumentistët janë fenomenal shumë të mirë. Normalisht se një ekip e mrekullueshme. Faleminderit. Po shumë na si kemi zgjedh një kanjë kështu. Po. Me edhe... shumë spikatje. Jan më të mirë. Që kur të vi pastaj artistët të performojnë rehatshëm edhe po. Po, do të kenë dëshirë të performojnë. Është edhe mundësi e mirë, sidomos edhe për artistët e rinj që të vinë këtu, të tregojnë talentet e tyre. Bravo ju. Faleminderit shumë, faleminderit edhe ty që performove, më trego të treja performancat janë të stileve të ndryshme që po që do t'i japësh sot do t'i sillesh në Maqina, por më trego pak edhe për publikun, të të njohë më mirë ku ka qenë ajo pika kur ti ke tërhequr më shumë ti vëmendje, si ke filluar, jo kur kam qenë i vogël kam filluar. Po sigurisht se të gjithë të tjerë kish në moshën e vogël në shkollës fillore, parashoj 7 vjeçare, 6 vjeçare në ka filluar të këndoj dhe kam ditur që po ajo do të thotë sigurisht se ajo do të thonë momenti më i vrolshëm i karrierës time ka qenë prej vitit 2005 kur kam filluar në The Apprentice, domethënë aty kam pas një eksperiencë mjaft të mirë, profesionalisht edhe domethënë për kauna e shikueshmërisë. Se e dim se në atë kohë do thotë edhe The Apprentice ka qenë mjaft të shikuar profesionale. Ajo momenti tjetër domethënë që ka pas sukses shumë ka hap shumë dyr, ka qenë kënga e këngëtarës, të cilën e kam realizuar domethënë në Shqipëri ti më je bes, apo? Po, ishte vërtet një hit që duhet të dihet se kush e ka performuar. Kush e bëri këtë këngën, kush e kompozoi dhe kështu me radhë? Si erdhi gjërë të ideja që ti ta bësh këngën e këngëtares? Ideja ishte, dhe më thonë, e tifozëve kuqezi, atëherë dhe më thonë një përfaqësues Armen Deslani nga Kumanova që ishte, kështu më patë propozu, sepse kërkoni një kant të kantarës të banë këtë të komponohet, dhe Evana e avdërgova... Në propozove, po? Propozove, e pëlqyën dhe jo mbetë, si himni tifozëve kuqezi. Ashtu ka rrje, dhe më thonë, ideja nuk ishte imja, në fakt, në fillim, mirë po, kështu që mbet ajo. Ajo është 2011-ën, po? 2011, klipi realisht të bënë 2011-ën, pak më herët u bënë kënga, 2010, kështu. E kam realizuar, dhe më thonë, muzikën në orkestrimin, unë, tekstin Fatou Mehmedi, dhe më thonë, muzika, orkestrimi ka qenë edhe në bashkëpunim me grupin Opium, ka thershëm, që kemi performu edhe në klip, dhe më thonë, në janë të njëjtët. Kjo. Kaq për këtë, okej. Po, si mendon prej tani e tutje të zgjërohesh në publik? Mendon me coverat që i bëre këtu, mendon me coverat tjerë, mendon me album të ri edhe kështu me radhë? Coverat janë një gjë e mirë, por tregu aftësi, ndoshta vokale, kështu, është edhe janë këngë të popullarizuara që publiku ndoshta pak më shumë i kap se sa të trejat. Por artist sidomos edhe allë më të ri. I kam dëshirë kovera të bëj kovera, në fakt po mirëm më shumë me kanë të mija, dhe janë duke komponu, kam realizu diçka, dhe më kanë tash shumë shpejt do të nxjerë një videoklip, tri, një kanë me një balad, pas taj do të vinë edhe projekte tjera një pas një, pas i dherit tash kam punu pak më rallë, më kanën ka pas hapsin kohoret mjaft gjatë, dhe më thëmë dhe një projekt tjetër. Po shërëm të kyqet artisti, bas një pauze?
Ashtron. Se shpirt don apo? Sigurisht se po, sigurisht se po. Po mirë po e merr veten lehtë. Kur e ke një ide të pastër. Ke, domethënë ambicie, ke ide, ke vizion se çfarë të bësh, çfarë stili ke, domethënë. Edhe mund bësh dashpo. E hec rrugës, a? Po shu. Po jo, çfarë zhanri më intereson te? Preferon edhe bën muzikë çfarë zhanri? Momentalisht më shumë po i përqendrohem me zhanrit ska. Po jam duke përzi edhe me pop, me elemente moderne, me elemente elektronike. Ok, atë kam para gjykur në mënyrë kapushme, nga që kur e pash, tash kjo është një rocker, tash tazat. Kam qenë gjithjetër. A po? Kam qenë gjithjetër. Atë nuk pas kam para gjykur bashkë bashkë. Ama me Sam Smith? Mirë po. Me Sam Smith të rëgoj diçka tjetër? Oh. Sam Smith kërkom pak falseto edhe. E bërë? E bëri se në prova të gjova. Oh, nice, atër unë edhe kem deri të njëgë shumë. Shpresoj që kam dalë një ndoshta. Nuk e kam prish. Jo, unë komentoj për atë gjallë. Jam se pas mundësive, se pas mundësive komente pozitive. Jo, direkt do jem. Besoj se pozitive do jem. Po shofi, shpresoj. Okej, shpendë të hapim tani. Me të cilën këndë të hapim? Unë mendoja me Sam Smith. Gjithashtu. Mendon edhe ti? Je okay, mirë. Atëherë shkojmë me programin më tej. Do të vi tani performuesi i mbrëmjes, mysafiri jon, Shpend Latifi me Sam Smith. Kënga? The Writing's on the Wall. Writing's on the Wall. Më mirë ai ti.
suffocating. When I feel love run through my blood, tell me, is this what I'm giving in love? How do I live? How do I breathe? When you're not here, I'm suffocating. When I feel love run through my blood, tell me, is this what I'm giving in love? For you, try to risk it all, 'cause a writing's on the wall. Bravo edhe për ty. Një jetë bravo për Teuton, për ty, Sam Smith ishte shumë e bukur, falsetot ishin perfekte. Faleminderit. Po komentet i ke më pare apo pare? Me pare ose po pare? Me pare, po, marveshje si osh. Marveshje ne kemi pas. Backstage me mone një... Po ne farloj korupcioni, shumë i mirë ishte... Që të fol mirë për mua dhe s'ka qarë. Pra atë është këtë mirë, pra atë është se e kalë shumë e gosë. Se ka shumë seriosisht që me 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 gjithë me. Ama parja do me thonë e bëndë vetë, e këtë gjë. E, do themi të paret. Një konë. Sepse shpendi ka edhe di performanca në Maqina. E ka sillur këngën e ti pare që është një, të them, ironizimi gjitha asaj temës që çdo herë materializohet gjithë shka, ja si besari këtë rrë. Kush e punoj këtë temë të këngë, sepse gjithë shka është materializuar tani? Kemi punuar në produksionin në Jukebox të atë hershëm, kur kemi qenë duke punu, gjithë do më thonë ekipi që kemi qenë, në bashkërisht e kemi, ndoshta kanë qenë 7-8 vet apo 10 që i kemi bërë tekstin kapak-kapak, edhe ideja sa më shumë që ka pasë është më mirë. Po flitet shumë për pare sot, vetëm për pare flitet. Nuk dinim se çfarë shtim në tekst, çfarë heqim se ka shumë ka tema dhe shumë gjallë, për pare shumë flitet. Inspirimi kështu e more, prej Rihanës i qa? Prej pares. Shblet, sa let i sërët njëri. Ma bitch bre. Pare, bitch bre, me money. Në gjaqë. Ndo shta Rihanna e ka inspiruar. Gjithë bota flet për këtë temë, se sot të është materializuar, se shtash gjithë shka dhe ti. Nuk flasë mo për shumë. Okej, mos u korruptomë. Jo. Mirë, Shpendi, do të shkojmë tani edhe me dy këngët e tua, si qëta është njëra është autoriale, pare, që fletë për materializimin e botës së sotme, e dyta është rrugës i të rishtuar, një sonat, për ti e kësillë ndryshe, si e kësillë ti këtë erë, si do të asillë është në fakt? Gjithmonë dhe më thonën kam jam përpjek të bajat ndryshimin, dhe në stilin eksperimente, do shte që të dajnë në mirë, po. Edhe këtë kam bërë në stilin ska, po Maqina këtë stilka. Fresh. Po, Maqina çdo herë do të nxjerrë diçka tjetër nga artistët që vijnë këtu, jo atë që performojnë çdo herë, domethënë, ja nxjerrin ndoshta Xhizën, ndoshta diçka që ka të fshehur mbas vete, ndoshta diçka që ka dashur ta shfaqë por nuk ka pasur hapësirë të them me mundësi. Patjetër të dëgjojmë tani të dy coverat të tua, njëra para dhe tjetra rrugës i trishtuar. Pse se kemi bërë kënaqur nga Maqina? Ne shumë kënaqur tepër. Faleminderit shumë, domethënë ka qenë kënaqësi që kam marrë pjesë në këtë emision. Vazhdoni kështu. Faleminderit edhe ty, do të shkojmë tani të kënaqemi me të dyja performancat e Shpend Latifit. Hola atrasha, dollar afranga. Jeton si pasha, nuk dalë konga. Mileti dalla, pa gjepa të rasta. Por mashallah, veç për se mda. E bon skenarin, regji koj shia. U shqap ka e nati, a ju kall shpia. Filonin mos se qyr në sy. Familje ma dhe krejt janë ma fi. Pare, bënin si kare. Po talë shonë, rruju po talë shonë. Pare, sa përitare, parja botën e rëtullo. Sot
me pare në servere si un kam pare për ty smani se pa pare sot je kurkushi apo ma din un po ta din fun kredi e shitem pareli vjet një borqës një me kamat mi këthy besa e puri tu kon shumë moti o tje i zoti të nguli joti pare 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 bëni cikare po talëshon rruju po talëshon pare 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 së përitare parja botën e rëtullon pare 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 bëni cikare po talëshon rruju po talëshon pare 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 së përitare parja botën e rëtullon. Si trishtua, dikush po ecë një i dashurua dhe fare vetëm dashuri që humbi duke kërkuar si e dhe fundi i ku thela vajzën që e donte sa donte jetën e brati si sonte dhe e la vetëm ndra që përkundi sa shpejtu shua si e dhe fundi i ku dhe hela. Do shta rrien shehur diku në pyje apo rrien dezur atje me yje dhe përgjon atje djalin që e kërka ku shë diku shë a për qa fohet apo do të kthehet dhe do pëndohet djalin në vetmi vajzën e kërka. Dikush po ecën një i dashuruar dhe fare vetëm dashurin që humbi duke kërkuar si erdi fundin i ku dhe ela vajzën që e donte sa donte jetën e brati si sonte dhe ela vetëm ëndra që përkundi sa shpejtu shua si erdi fundin i ku dhe la. Na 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 në Machina Production dhe Matej është programi më i ri. Besari filloi të prezantoj me jo me fjalë. Jo, unë nga që pritë që ati ta prezantoj, ti i the diçka tjetër e unë e mbeta kështu e... Vetëm pak, vetëm pak, do të dalim nësaj. Po, i kemi personajet të utën se keni parë dëri tani, po Pimi është ajo këtyra që e shihni çdo prezent këtu dhe që është sound engineeri jonë. Pimi, herën e parë mund të flasish. Qenë ka shumë knasi, se jam su gjithmonë.
Po, dhe të punosh. Unë mendoj se për një produksion që bën muzikë dhe që kryon produkte si maqina, pa tjetër, pos pajisjeve dhe pos gjithçkas teknike, duhet të kemi dhe ekip të mirë, të pimi mbështetemi, të pimi besojmë. Pimi, po. Pimi e ka edhe emrin artistik, tani më pasi e keni parë edhe në performancë, do ta shihni edhe sonte, por pagës më vonë, tani do shkojmë me fokusin te Teuta. Teuta në katror. Teuta në katror. Teuta të dyja të bukura. U, faleminderit. Teuta më shërbente në maqina dhe jo vetëm sot, po edhe në të ardhmen. Po, mirë se u gjeta. Faleminderit. Është kënaqësi të jem këtu me juve. Faleminderit shumë dhe për ne është kënaqësi të të shohim ty dhe t'i prezantojmë publikut një fytyrë kaq të freskë dhe një zë kaq të freskë do të dëgjojnë pasi të mbaroj biseda jonë, pasi të tregosh ti pagës kush je dhe kështu me radhë. Teuta do të jetë fytyrë në vazhdim në maqina, do ta shohim edhe me covera të tjerë, sepse Teuta beson se këtu është vendi mirë për ta filluar karrierën, sepse është shumë e re, nuk e tregoj moshën. Jo. Po do të dokumentojmë më shumë covera të Teutës siç e kemi dhe artistët të tjerë, për në fund të kemi një platformë për disa artista të cilët i punojnë bashkë si produksion. Po ashtu. Po ashtu. Është edhe flautiste. Po tash këtu te na e parë njëri të bëj vetë një punë. Vërtet është kjo pjesa këtu. Kjo është vërtet. Po shumë këtu edhe moderoj edhe pastroj edhe. Edhe unë kam di punë këtu. Do kemi rastin. Do këndosh plus, a? Po, javë tjetër, se aruma. Tre punë. Tre punë ka. Teuta, ne të duam shumë, dhe të pëlqejmë shumë, edhe publiku do të pëlqejmë me siguri, mos këtë dyshim. Më tregu pak, këto dy coverat që i solle sot janë si Shiu nga Argentina Ramosaj, shumë e bukur, edhe Toxic nga Britney Spears, së sjellur në një mënyrë ndryshe, me atë zërin tënd të ëmbël. Zdi çfarë të them, mendoj që maqina është një platformë shumë e mirë për artistët e ri të shfaqen dhe të shfaqin talentin e tyre. Faleminderit, faleminderit. Po, oficialisht mirë se erdhi, për Teutën do të flasim edhe në të ardhmen, se do ta shohim shpesh, do ta shohim edhe me flautën ndonjëherë apo pse jo? E ke bërë se më ushtrosh ti tani domunia. Patjetër. Nuk e di pse ju ka fiksuar kjo. Po mos, vetë ajo është me flautë që fillon kështu edhe. Jo, ka plot. Po mira, ta shat gjithë botën, e dini edhe për atë unë. Ta shetu në mbas botës, dhe që... Do të mësoj diçka më interesante të uta se... Do të mësoj disa. Okay, disa, nice. Po, edhe pasi është kreative, me ato dy kovra që i gjesi lu shtot, ke të reguar atë shpirtin të ndaraman, që mund të nxjerë veç originalit, diçka po, të ndryshme. Po, edhe këndimin, apo, influencohesh për nga këngëtarët, më të rego pak si ndjesh kur këndon? Je inspiruar nga dikush? Jo nga dikush në veçanti. A, prit të tash. Se kjo mua beti... Ka dëkush tash, kush kjo, tash, kush është kjo aje? Jo nga dikush. Po nga më shumë. A mendoj nga më shumë. A, u kujtoa për boyfriend, t'i qka kështu. Ky vetëm ajo i intereson. Po jo, ashtu e tha, tash në atë mënyrë e tha mu ma la pik tash, mu la një pikpytje t'ma dhe tash. Kush e inspiron këtë tash, kush është ai? Ka që përmendi një person. Teuta ka shumë pura, shumë e re dhe se lo, maskuti nuk e lo s'ka ko. Do më thonë inspiron ka më shumë edhe kombinon me veten. A është qëllë si kjo për të qënë një këngëtar unik? Për mua personalisht mendoj që kjo është, sepse nuk është se fokusohem vetëm të një artist, po ma shumë mundohem që ka ta shfaqi diçka më originale time. Edhe të Toxic e kam ndryshu krejtësisht këngën. Po, shumë më mirë është e këshu përshu e jotja që ka është, se sa të vësh që ka që e ka po vetë artisti. Po, për atë... Po, këtë dësha me ndërhy edhe unë pak se për shikuesit është dita e parë që jartë Teuta dhe prova e parë, filloj me, hajde po provojmë një këngë kështu edhe doli shumë spontanisht edhe nga përshtypje. Po, vetëm hajde do incizojmë edhe kena incizu edhe that's it. Edhe doli perfekt kur e dëgjuam provën. Shumë mirë. Sot do të performoj të Uta si që thash Toxic nga Britney Spears dhe si Shiu nga Argentina Ramosaj që unë shumë e duat të këngë. Me Britin më shumë. Ti Britin më shumë? Dhe që marrësh atë pjesën e motor që jo shumë është montaj, ama pjesët si shkem flokët asaj, krejt aktrimi, perfect job. Këtë erë versionit e Utës nuk është për motor. Jo, një fan vetëm prej këshullë.
E bëjmë radhës tjetër, që mos... Kemi leje edhe nga producenti për të bashkëpunuar edhe më tej dhe për të nxjerrur çka mos nga ti. Je përgatitur të dokumentosh në fund një blog të madh me kovra. Do të maltretojmë pak po. Paguca është. Ja më e mirë është maltretimi. Ja maltretimi mirë. Po. Shumë mirë. Mjaft me fjalë për shkruam. Tani do ta shohim Teutën në skenë ku performon live. Të dy këngët që i përmendëm pak më herët, Kënaquni, ne nga Maqina e duam shumë. Duajeni edhe ju sot ta shihni edhe në të ardhme. Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning. It's dangerous, I'm falling. There's no escape, I can't wait. I need a hit, baby, give me it. You're dangerous, I'm loving it. Ndër që pushtu këtë dal nga dal.
si një sitike, në cdo pik më vrizje. A e mbalë, i këti zike, dhe në zemë më kishe, akon matë. Si një sitike, në cdo pik më vrizje. Sa herë që më takonte, vetëm më emociononte. Ishte si një ndërqështi kojara, sepse mua s'më përkiste. Ajo ndër që pështu ki dan nga dar. Si një sitike, në zdo pik më frizje. A e mban më shumë i freskët, një pamje shumë e freskët dhe këngët shumë të mira. Besoj se do kemi shumë sukses në të ardhmen me performancat tua. Besoj edhe unë. Sa vjen e rritet familja e Maqinës? Aha. Mirë se erdhe. Pasurohet me më shumë artista të mirë, pasurohet me më shumë muzikë të mirë, çdo javë ju sjellim në Maqina këngë të përpunuara, covera nga ne, më shumë nga Pini. Por si ekip besoj se ju sjellim atë produktin që edhe shikuesit duan ta shohin çdo javë. Për të treguar se ne nuk punojmë vetëm një punë. Për fund kemi lënë performancën e Pimit, i cili bje piano, si bje kitarë, si bje me shumë instrumentave tjera dhe këndon dhe është sound engineer dhe kështu me radhë, është që din ta nxjerrë atë vetën në mënyrë perfekte. Do ta shohim me një këngë të vjetër, plak me merak. Plak me marak, po. Me marak, po. Si është origjinali? Është këngë e Frederik Ndolcit. Po e ka edhe një përpunim tash nga Adorim Grezda. Po, aty jemi inspiru. Edhe tash verzioni im është indikum prej originalit dhe Adorim Grezdës, por besoj që do t'i pëlqej publikut. Pa tjetër, po është në mes nga atë që kemi dëgjuar, vjen në mënyrë tjetër në Maqina, dhe këtu do t'a përmbyllim dhe programin e sotëm me këto personazhe që t'i shihni dhe në të ardhmen, për pamjen time dhe të Teutës nr. 2, u kujdes nr. 58, kurse për Lukun, Artana Fiu dhe Ant Studio. Do shkojmë tani me Pimin, me Plak, me Merak, është një tekst shumë interesant dhe interpretimi edhe kënga shumë e bukur, është që kënaqeni dhe shihemi në Maqinën tjetër. Përshëndetje. Me shko përdore, e cindëru dhe ma shkrusën shtati, si janë si diku. Ka fillu bali, me mvu dëru dhe si ka mustache, me tërsh minur. Por mbi të gjitha, su plaka zemra,
një vastet ndeqe Sa her të koj ho Po mdri dhe trupi Prej kres të themra E për bardoqen Pa dash të këndoj Kur qof rrugës mori flutu Bus të thamen pikojnë lan Vim basteje qenë me suku Edhe zemra më kërce dën Këtë ty vash më gazon Maroku Por ti ndështë se kupton Ku është bloku der dhe gjoku Se s'më dashuron La la para Para ra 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 Një ditë se t'fola Ti mu ngërdheshe E në zemrën teme Ma ngulej pyk Unë krejt kujtova Se ti më nqeshe E thash do t'vishe Me marru në ngryk Prap një dit jetë Një qoshe t'hasa Ty t'pasi flutu Gjymova oho E ditë mise Se në zemër plasa Po më shove është vë Ik plak ma tuk Kur qof rrugës mori flutu Bus të thamen pikojnë lang Vim basteje qenë në suku Edhe zemra më kërce dan Keq bivash nga zonë Maroku Por ti ndoshta se kupton Ku është ploku der dhe gjoku Se s'më dashuron Ra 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 Ti vash e buku Je krejt si mjolta Një kedi faqe Drejt si që mështu Mu koci e mishi Mjan bosi bolta Mjan gërë dhe shfaqe Krejt si laknura Ti je e lindu Për fis një gena Për djem që shekur Ti bo një moto Os mundem vendi Ta mboj me rana E prej i dnimi Me t'jam loton Kur qof rrugës mori flutu Bus të thamen pikojnë lan Vim basteje qenë në suku Edhe zemra më kërce dan Kesh t'i vash t'ka zonë Maroku Por ti ndoshta se kupton Ku është ploku der dhe gjoku Se s'më dashuron Ra ra pa ra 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 Cjell syt ka qjeli E pram verore Vendorën zemë E keme një E thot në dërgjegja Dvarf një të përore Jepi me hangër Jepi me pia Zdujto pa dukës Asuj me kupa Se zvujurije Si që mundo kush oh, Për buzën tënde Do gja hupa Për sy të tu moj Të zdi si rush Kur qof rrugës mori flutu Bus të thamen pikojnë lan Vim basteje qenë me suku Edhe zemra më kërce dan Kesh ty vash pra zonë Maroku Për ti ndosht as të kupton Sku është ploku der dhe gjoku Se s'më dashuran Ra ra pa ra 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 ra